Papa Francesku e hapi takimin të enjtë duke u drejtuar 190 udhëheqësve dhe peshkopëve të Kishës Katolike që të marrin hapa konkrete për rastet e pedofilisë. Më tepër se 30 vjet pas shpërthimit të skandalit të parë në Irlandë dhe në Australi dhe 20 vjet pas ja i goditi edhe Shtetet e Bashkuara, peshkopë dhe drejtues të Kishës Katolike në shumë vendet e Europës, Amerikës Latine, Afrikës dhe Azisë, kanë mohuar ekzistencën e abuzimeve seksuale në fenë e tyre, ose e kanë minimizuar këtë problem. Në takimin e së enjtës, papa ju drejtua priftrinjve me fjalët: dëgjoni klithmat e fëmijëve që kërkojnë drejtësi, dhe shfrytëzoni rastin për ta transformuar të keqen në një shans për të kuptuar më mirë dhe për të pastruar shpirtin. Non semplice e scontate condanne. Njerëzit e shenjtë të Zotit janë duke na parë dhe presin nga ne që jo thjesht të dënojmë këto raste, por të marrim masa konkrete dhe të efektshme. Disa ditë më parë, Vatikani njoftoi se Theodore McCarrick, ish kardinali amerikan i akuzuar për abuzime seksuale edhe me fëmijët, u përjashtua nga radhët e Kishës Katolike. Skandali i abuzimeve seksuale të priftrinjve e ka tronditur Kishën Katolike në mbar botën. Takimi katërditor në Vatikan synohet të jetë një seminar trajnimi për udhëheqësit e Kishës për të mësuar atyre rëndësinë e parandalimit të abuzimeve seksuale në kishat e tyre, për të kujdesur për viktimat dhe për hetimin e krimeve sapo të ndodhin. Të mbijetuarit e abuzimeve seksuale kanë dalë hapur me shumicë, me kërkesën për të vënë autorët para përgjegjësisë dhe për më shumë transparencë nga Kisha Katolike.